kaluan 2 javë prej ditës zgjedhjeve në Kosovë. Aktualisht KQZ ka botu një listë e emrave cilët tashme janë zgjedhur deputet, edhe pse më tutje nuk është shumë finale kjo. Të ftuar sonte në komitet e kam atë që konsiderohet favorit në garën për kryeministë, zotin Ramush Haradinaj, i cili bashkë me Panin arriti më shumë të sukses, i morën 39 deputet në Kuvendin e Arshëm të Kosovës. Zotin Haradinaj, mirë se erdhe. Mirë gjej, Berat, faleminderit. Hera parë se që 2 javë isha në Shqipëri dhe atje intervista u riktheva në komitet me ju. A keni pushu hiç? Sepse herën e fundit kur intervistuam duka qenë para zgjedhjeve keni qenë bukur i lodhën. Jam pak ma pushueshëm, ta quaj ashtu, ko mujt me marr dorë aty këtu orë të lira. Okej. Po jo në ditë plot ose në kohë jemi ende në punë. Po tash po punojmë që t'jemi në kohë, pra që vërtet të tregojmë seriozitetin me kohë, pra në formimin e qeverisë dhe këte. A ma shumë shikoni listat e deputetëve të Panit kush është zgjedhja partive tjera? Janë zgjedhje shumë interesant, ka plot kandidatura interesant, kështu mendoj që ka rishi të gjitha grupimet politike, po edhe ka vazhdimsi, po shikoj gjitha, pra që të gjitha, edhe të Panit, po edhe të partive tjera. Sepse me atë sa kum po, për shembull, ka deputet që aktualisht gjenden me një subjekt politik, po si më thonë zgjedhjet e kaluara kanë qenë me një subjekt tjetër. Pra lista e deputetëve është mjaft e nduarshme. Ka për këtyre që kanë qenë oke, që ta gjenden dikun tjetër. Po. Është me rëndësi që për shkak se kanë ndodhur koalicionet, tani ka një ndryshim ashtu ta quaj në konfigurim. Mirë, po janë një pjesë atyre që i njohim gjatë në politikë, që kem rrugtu me ta, që kem respekt ndërsjellë. Pra, po, jemi në... Komunikimet që i bëni, a janë që ka që rigjide sa që duken televizor, pra, se kur i ngën lafët të subjekte politike, na nuk ulemi, a uleni, pra, apo uleni, apo komunikoni? Ka komunikim, ta zonë unë smuj bashkështu me zbërthy, po ka komunikim në mënyra ndryshme me gjithë. Si shkon procedura tash? Ju, presidenti ju mandaton, apo? Si partin... Tani, ne formalisht nuk kemi drejt me vepru deri sa përmbyllet çdo gjë me certifikim të deputetëve. Okej, kur pritet që kjo më ndodh finalja? Po tani mendoj se nesër mund të certifikohet rezultati, pastaj në 72 orë pra mund mbrim të hanën, dikun në fillim të javës që vjen, pra fillojnë ato afatet kohore. Presidenti ju mandaton ju, si takoni me presidentin, a si shkon? I drejtohet koalicioni fitues në këtë rast, që ka fitu zgjedhjet, ne pastaj spjegojmë se kush është mandatari prej nesh, në këtë rast që jam une, edhe e marrë mandatin për formimin e qeverisë në bazë të drejtës kushtetuese ligjore për procedurë. A fati juj, pra sa i keni në dispozicion? A fat janë 30 ditë. 30 ditë. Po nuk ka nevojë, ato janë 30 ditë para pame, mundesh për një javë ose për asaj vlerëson me i propozu vendit qeverin. Gjatë kësaj kohe kur ju mandatoheni dhe presidenti ju takon dhe thotë që provoni 30 ditë e juja, a do takoni me LDK-n dhe me vetëvendosin, a do të realizoni takime, a do të kërkoni takime zyrtare me ta? Tani janë 2 pjesë të punës, njëra ka të bëj me konstituimin e parlamentit, që në kupton çështën konstitutive, që udhëheqë deputeti më shumë, edhe aty mund me njëherë të kalojmë edhe në zgjedhjen e organeve udhëheqëse të kuvendit, që është kryetari dhe trupat udhëheqëse nën kryetar të pra kryeshia e kuvendit, mund në të njëjtën ditë ne me propozuar në ditë e pashtu edhe votimin për qeverinë. Nga momenti që mandatohem e tutje, unë muj zyrtarisht me kontaktu palët. Palë janë konsultat e para i bëj me partnerët. Me ata që i përfaqësoj realisht, a jemi çdo gjë në rregull apo rreth objektivave qeverisë, rreth plot aspekteve tjera, dhe nikosisht unë kam lirinë me diskutu me palë tjera. E filloj tash me një palë caktu me komunikimin, që mund t'jetë LDK-ja. A kemi provu me kontaktu me LDK? Po, duhet, është rregull ajo, pastaj kur certifikohet në stadi ku je mandatuar, është rregull që ti ofrohesh palëve për bisedë. Nëse të pala e parë që në këtë rast mund t'jetë LDK-ja, po e them, arrihet një marrëveshje. Atëherë s'ka logjik me vazhdu më konsultat që ke përmbush qëllimin e konsultave. Nëse jo vazhdon konsultat edhe me palë tjera, përfshi vetëvendosjen, përfshi gjithë pra është rregull, demokracie. Në të njëjtën kohë ne kemi obligim kushtetues me u konsultu,
edhe me komunitetet në Kosovë, me ato jo serbe edhe me serbët e Kosovës, gjatë që dhe unë kom fillu me voqë tani, pra kom fillu konsultat. Me minoritarë? Po. Përveç partive politike, subjekteve pra tradicionale, LDK-vet vendosje, a jeni taku me individ partive politike? Po. Keni pas komunike? Po. Edhe vazhdojmë me u taku. Edhe vazhdojmë me u taku? Po. A ka vullnetet ndryshme, pra, brenda individve të ndryshëm që kanë pikpamjet ndryshme për qeverinë? Si që unë kom kështu, në komunikim me ta, shumica e tyre më njohin rrethana të caktume. Në shumica në raste më njohin që kolegë me ta, jo në kamp të kundërt. Ta zomë në shumë bisedoj me deputet nga LDK-ja, ata më njohin mu nga kampi fërvashke, to shë i Vlani, to shë i koalicion me presidentin Rugova, pra ma shumë kohë kam qenë në ekip me ta, si sa kundër ta zomë ose palët kundër ta. E qartë. Pastaj ku takoj edhe kolegë nga VV-ja, deputet njihemi për opozit bërësh, për etapave të caktume. Pra shumica nuk e kanë problem komunikimin me mu, që vendi vogël e njerëz jemi miq. Kur flasim për qeverinë edhe për perspektivën e qeverisë, është një numër i madh i tyre që kanë respekt për mu, që besojnë që qeveria udhëhequr nga unë do t'ishte qeveri që ka me i kry punë të vendit, që do t'ishte e mirë për vendin. Disa për tyre shpresojnë që edhe partia e tyre, këta shkëm pas rast kur deputet nga LDK-ja më kanë thënë që kishim pas dëshirë që LDK-ja me u bashku në qeverisje me ty, po më kanë thonë, kemi dëshirë që partia jonë të bashkohet, kem pas përvojë të keqe me PDK-n, po në ty kem veshim, e dim se na ke respektuar, kem respektu, pra nuk e kishim pas zërë. Pra, shiqoni tash i ka aty deputet që mu mbajnë men prej kohës bashkëqeverisjes në presidentin Rugova të koalicionit tonë, prej marrëdhënieve të mia personale me presidentin Tazom edhe me familjen. Personale i marrë men edhe familja, ma shumë. Me familjen, do të thotë unë kam qenë vizitori më i rregullt deri në ditët e fundit të jetës presidentit, edhe i kem nda këto ato sfida që i kem pas, pra njerëzit e kanë ta quaj ashtu, e kanë përkatësinë, janë antarë të LDK-s, po e kanë edhe bindjen e tyre se çka është në interes të vendit, çka është e drejta e vendit dhe më respektojnë. Po jo vetëm nga LDK-ja, pra mos ta lokalizoj ashtu, ka deputet edhe nga partitë tjera, ta kërësit dhe vendosë që ka respekt për mu, po nuk e kem definu si do të votojnë dhe si do të vefrojnë. Me zëtin Mustafa, keni pas rënjët dhe ngritjet e juve janë komunikimet direkte, herë mirë, herë keq, herë ftoft, herë nxehtë në raporte. A ja keni uru njëni tjetër, a keni pas skëmbime? S'kom rri me bisedu me te në telefon, kom qenë interesuar të mdejten, kom bisedu me kolegë tjerë të LDK-s, kom pas dëshirë mund të gjuhë me Zoti Mustafa, po s'kom rri. Rrit në qarë kuptimi, si a dini numrin njëni tjetër? Po jo, ja dim, po do të vullnetit dy palë, që mungoj, unë e kom provu e realisht me folë me disa pej LDK-s, kur të që ka qenë i hapur, kem komuniku me ta. Ja uroj edhe pe i këtu, nuk kanë kalu keq si rezultat, kënë shë merë LDK-ja, po kanë një rezultat që është për me u respektu. Sa i ka, Zoti Paculli, ka 4 deputet aty, këta i kanë 26. Po 4-5, Paculli edhe ata, po nuk është rezultat i keq, është rezultat... LDK-ja ka që ka posë zjetë kalume, nuk ka rami. është rezultat me u respektu, që unë e kom qenë opozitar, Zoti Mustafa ka qenë kryetar qeverie, ne kem fase pikpamet e caktume, ne të opozit bërës, ata të qeverisjes, nuk na pengon kjo që me LDK-n me mri një partneritet, edhe une kom dëshirë që ta mri një partneritet me LDK-n. Në këtë rast partneriteti do t'ishte me mu, sepse partner të qeverisës, të koalicion qeverisës, PDK nisma, më kanë autorizu, pra ma kanë mundësu mu që të negocioj me palët politike, edhe të përfaqësoj pra palën në këtë rast, kështu që për LDK-n, ose për AKR-n, për Zotin Pacolli, ose për grupin e deputetëve, kushdo që janë, pra jam i autorizu, i kam kompetencat, me bisedu me ta për bashkëpunimin për qeverinë ashme. Zgjedhjet e vitit 2010 ka qenë në kodër të AKE-s, jo pa të mundësu listës Rugova. Pra ka qenë UKA o zgjedhë. Po. Edhe me gjas nuk e pas hatërmbetje kur UKA kaloj në kuvend, ju qëndrut në opozit edhe UKA kaloj në koalicion qeverisës. E kem batër marveshë, na kem pas konsiderat për UKA-n edhe për si djali presidentit, që dikush që e nifshim, ishin ato sfidat para ti politike, përvojat jashtë tjeshta besa,
po s'kem pas hatërmbetje, ka qenë diçka që e kem vazhdu, edhe sot e kësaj dite kem komunikim. Pra vazhdoni komunikimin me... Po, qëshjo. Aktualisht janë 2 familjes rrugove në kuvend, është Naseri edhe Teuta. Po, është Teuta edhe është Naseri, janë deputet, vazhdojmë komunikimin, tasom ka diçka që është interesant prej kolegëve të politikë, sidomos që vinë nga UÇK-ja. Unë kam pas një qëndrim konstant ndaj presidentit, pra që nga koha e luftës e deri në ditën e sotme, konstant pa ndryshueshëm, edhe të bashkëpunimit me te, po edhe të respektimit të atyre logjikave shtetformuese që ai ka përfasu, ju dihet ajo itinerari i rregullt i nderimit për data, për sheja, në vazhdimsi, pra pa marrë parasysh ajo zgjedhjet ajo. Pse se kom besu se është e drejtë e jona, është detyre jona me i rujt vlera tona, jo me mohu çdo vlerë, moho këte, moho atë, moho, s'po mbeset kur gjove i neve, unë kam shku një praktik tjetër të respektivit, e vërtet e kam bo këtë respekt, edhe vazhdojmë sot komunikimi me ta. Si shumicë shqiptare, pani ka 39 deputet, pjesa tjetër shqiptarëve ka ma shumë, a ju pengon ky fakt? Tani populli ka votu për opcionet qytetari. Prej opcionit shqiptar, ai që ka marrë mas shumë t'i votë është pani. Kjo është e vërtet. Pra, se ka mujtë populli me votu jo se për LDK-n 40%, e për panin 20%, ose për vetëvendosin 40% e për panin 39%, ose ku po dion. Pra e vërteta është që prej opcionit shqiptar, për opcioneve shqiptare të propozume, pan ka marrë ma shumë t'i vota, në këtë është koalicioni për të ka nisma dhe partit tjera. Që pra kjo është një opcion. Një pjesë e votuesve kanë votu edhe një opcion, që në këtë është vetëvendosje. Edhe një pjesë tjetër një opcion që është LDK. Janë 3 opcione qeverise, që janë prezentu, vot ma shumë ka marrë opcioni ynë. Tani kjo është legitimitet, me e kriju qeverinë, sepse nga shumica shqiptare, se nëse i marim na ata LDK edhe vetëvendosje, ata mujnë sot vërtet janë shqiptar, 2 partë, edhe sikur jemi edhe na. Po ata nuk dulen bashkë që me fitue një opcion shqiptar, pra prej shqiptarve që kanë garue 3 grupime, 3 opcione qeverise, fitoren e ka koalicioni që më ka mandatu mu. Do në që kjo është legjitime, që kjo është realiteti i zgjedhjeve tona. Tani, na këshim pas qef i pas 60 deputet, koalicioni ynë, mirë po, nuk ka ndodhë ashtu, nuk janë vota tjera në një vend. Vërtit janë edhe 60 tjera shqiptare, po nuk janë në një vend. Pra janë vota të ndame në 2 opcione. Pra ju mendoni që nëse ato të shinkon bashkë me një koalicion para zgjedhor, nuk do t'ishte kjo ndomë? Jo, sikur të kish fitu cili do opcion tjetër, konfiguracioni politik do t'ishtë tjetër. Kështu ka vendos votuesi nga 3 opcione shqiptare, mas shumë t'i besim, i ka thonë njerit. Pra këto 2 nuk janë një. Nuk mundesh me thonë sot janë 2 opcionet një, se po të kishin qenë një, kishin dalë bashkë. Mirë, ju donë minimalisht edhe 2 deputet, për mi bo 61. A i keni edhe 2 deputet? Kosova i ka, do më thonë, i ka deputet për qeverinë e ardhshme. I ka deputet për qeverinë e ardhshme. Kosova i ka, jo 2, po ma shumë. Ma shumë se 2. Po, i ka, do më thonë, vinë komunitetet që kanë edhe të drejtë kushtetuese, por ka dhe deputet shqiptarë që do të votojnë qeverinë. A keni probleme në PAN? U folë shumë për krijimin e grupit parlamentar të nismës? O bisedu kjo ide, masi që ndërtohet qeveria këtë mundohet që për shkaqe funksionale, se na kemi koalicion nacional, nuk kemi për shembull komunal. Tash që vinë zgjedhjet komunale, që dije mu i me garu edhe ndaras. O mendu për formimin e grupe parlamentare, veç e veç, mirë po kjo nuk e prish kontratën tonë për qeverinë. Pra, nuk ka asnjë problem dhe nuk ka asnjë ndarje apo thyrje. Po, ju a do ta ndoni grupin me PDK-n? Ok, PDK do të jenë grup parlamentar. Nuk kisha deklaru tani, do ta shqyrtojmë të pas, në praktik, këto tema janë bisedu, ekzistojnë skenar për këto, por nuk i kemi tema sot. Pra, pasi të marrim përgjegjësitë, pasi që të fillojmë punë, do ta shqyrtojmë si do të funksionojmë në parlament. Përveç me shqiptar, me listën serbe, shiko tash, do fjalë janë full në fushatë zgjedhore, pra nuk është që i kena harruar këtë fjalë që janë full në fushatë zgjedhore. Lista serbe dihet qartë që është një instrument i Beogradit. A jeni taku me listën serbe?
Ato kanë mbajt qëndrime që janë ta quj besnike të politikave të Beogradit në Kosovë. Janë qytetarë të Kosovë që jetojnë këtu. Një pjesë të zgjedhërve janë edhe pjesëve tjera, pra nuk janë gjithë veriut. Mirë po shihet që jam me një listë, unë kam komuniku me ta. A e taku? Me gjithë, po. Po takuan, apo kanë problem, se nuk ishte vetëm pionës tonë, ishte pionës Beogradit një kohë fjallë trana në dyont. Po, unë e këmë deklaru dhe ma erët, unë shmuj me vendosë kur zgjedhet në Serbi, ose kryeministër, ose na vendosim për politika tona, për agendën tonë nacionale të Kosovës, të shtetit tonë, po unë shmuj me vendosë kur shi fito zgjedhet, dje u inauguru presidenti Vučić, dja po par dje, unë s'kam vendim në te. Po dhe zhvillimet në Kosovë, janë zhvillimet Kosovës, edhe kur vendosin qytetarët shumit, se kënde favorizojnë, komunitetet kanë edhe të drejt kushtetuese, por edhe përgjithësi kushtetuese pjesëmarrjen në qeveri. Çka po lypin serb, pra në komunikim me ta? Cilat janë kërkesat e tyre politike? Nuk kam pa në kërkesa tjera, për pas... A po lypin kryetarin e kuvendit? Jo. Se kanë kërkuar? Jo, veç marrin në përgjithësi, ashtu si parashek kushtetuta, nuk kemi bisedu për tema trona politike, çfarë do natyre, zgjedhjet janë kry, gjitha partitë politike, sidomos kjo shumë më rëndësi ky aspekt. Gjithë deputetët e zgjedhur sot shumë pak i për tyre që ishin kthy prapë në zgjedhje. Jashtëzakonisht pak i. Po dhe janë dërmuar edhe. Hiç barçit e listave. Cilët e dinë si unë zgjedhën apet, po. Nëse këshire isha i dyti. Po do hiç barçit e listave, kur s'ka qef i zgjedhur me hymon zgjedhje. Ja përmend zgjedhjet është si... Jo, është tërgjemo, puno, torturo, gjitha që kanë ndodhur. Tani, të gjithë janë të interesuar nëse flasim kështu hapur, me fillu punë Kosova, me fillu punë qeveria, me fillu punë me funksionu vend. Dhe ata i kanë përgjithësit, për shembull në qeverinë që shkoj tani kanë zëvendësky ministër, 2 ministra, do zëvendësa që kanë, i marrin përgjithësit që i kanë, vazhdojnë në punë. A keni mendu, pra, strategji qasë, qysh me ju qasë serbëve të Kosovës, e cilët edhe matutje, si me thonë, mas pavarësisë 2007-ën, 2008-ën, u integru në Partia Liberale, pastaj u faktorizu lista serbe. Kjo edhe për shkak të lëshimeve të qeverisë, pra nuk ishte komplet faj serbëve, mirë po ishte edhe faj përgjithësisë shumicë. A keni mendu, pra, çysh mundu mu integru serbë në Republikën e Kosovës? Po tani nëse qeveria është serioze, kryen punë të shtetit, kthen besimin e qytetarëve në institucione, është shtet ligjor, kjo ndodhet te komunitetet, edhe komunitetet ndihen me ma shumë respekt ndaj institucioneve. A fliti serbisht, jo, a kuptoni? Po, e flash gjuhën që e kom folë në kaluën, po e flash. Po është varësisht që i krymë na punë. Një qeveri serioze, që e respekto shumica, që i krymë punë të venit, që i zhvillon ekonominë, që i merret me tema, edhe pakicat e respektojnë. Problemit e na nuk është se nështë pakicat vetëm kanë pas agenda kunder, po problemi është se institucionet e venit kanë degradu, qeverisja ka degradu, respekti ka humbë të shqiptarë, të shumica për këto gjëra, përse me të respektuar tjetri. Ne do të me kthy besimin. Jo, keni pas një plan në sa më kujtohet mua. Qëllimi im është me kthy besimin në institucionet e venit, në mundësinë që me ndodh jeta në Kosovë, edhe për komunitetet, në partneritetin që jenë partner serioz me bo Kosovën, shtet qëndrueshëm, pra kjo është logjika bazike. Partner me serbë të Kosovës, jo partner me Beogradin, se je përgjigj me një pyetje. E kuptueshme, jo, është mas e ditna, jo. Përgjithësia e qeverisë Kosovës është për Kosovën, për qytetarët e Kosovës, për agendat e Kosovës. Ne dëshirojmë me i zbatu agendën shtetëformuese, zhvillimore të vendit tonë. E kule ngënë si mas teje, pra mungesa kaq vite, pra 17 vite mas luftës, pse dhe matutje nuk integrohen mirë serbë me shqiptarët? Pra, cili është thelbi problemit si pas teje? Mos njohja shtetit Kosovës për Beogradit, dështimin e dialog në Beograd, në Bruxelles? Janë edhe këto temat e marrëdhënieve me Shërbinë që kanë efektin e vetë, po është edhe efikasiteti i qeverisjes. Për shembull, nëse na bojmë shëndetësi të mirë në vend, edhe qytetari serb njëherë shkon e sheh ambulante. Nuk shkon më në Beograd më. Jo, fai nuk shkon ato ambulante improvizuar këtu ose diku tjetër, se shet që paska kushte. Ose arsimin, ose punësimin, ose bujqësinë, ose projektet tona, ose shtetin ligjor, që ajo është i siguruar, i garantuar, këtu ka siguri, s'ka lidhje. Pra sipas teje do të më bë Kosovën të mirë për qytetarët, pastaj vinë edhe. Shumicën si ta bësh një shtet ligjor të qëndrueshëm, ai pakicë s'ka mundi mirë, se unë edhe turist kur jam në vend që është funksional,
mina në rregull. Po, nuk friksosh, si panik që po mirë, ndodhi. s'ka asnjë problem. Çfarë gjua voli, kush jam, çka jam, s'ka lidhje se vendi është funksional. Te na nëse nuk e bëjmë Kosovën të mirë për shumicën, s'kemë mujt ne bë për komitetet etnike. Domethënë do të ne bë për shumicën Kosovën, vend ku jetohet, atër sigur që edhe komitetet kanë me jetu mirë, se një vend ku jetohet mirë kanë me jetu mirë. Okej. Para se më dalë të planu të qeverisës, a i keni ndo pozicionet edhe matutjet qeverisës me partnerët? A i një marrë vesh kush sa ministri, a i keni qitë linje vijat e përgjithshme në këtë drejtim? Ekziston një farë orientimi i kuotave, në bazë të numrit deputetëve, pra të hapësirave të pjesëmarrësh, është negocim, po ende se kem precizu këtë, po ekziston një farë orientimi në marrëdhëniet e këtilla. Kuptohet, ajo që për mua ka qenë shumë më rëndësi është incizimi i gjendjes qeverise, që se kemi gjendjen qeverise në vend, që janë vështirësi, që janë sfida, që janë problemet e qeverisës, edhe kem fillu po kem fillu realisht me u bë gati për veprimet qeverise, që përballojnë këtë gjendje, se tash kur e planifikon qeverisjen, o shumë e rëndësishme e pas incizimin real, të vërtet gjendjes, mos me lona i vakum, mos me nuti që se po fillon nga këtu, du të me ditë nga qka e ka fillon. E qartë. Qyshe ki situatën në për sektor, në për mekanizma qeverisës, në për agjensi, krejtë qka e përbën qeverisjen, edhe me pa si mundesh me vepru. Pra kjo është ajo që kemë. Mirë, po zotëri Radinaj është, sigurisht do të sheni edhe vetë këtë, është para si me marrë detyrën, dëgjona duken të leta. Pastaj kur po futen në detyrë, pjo absorbojnë kalkulimet politike, pra bordet janë aty sepse dikush bjen vota, bordet janë aty sepse i runi disa rahatine degë caktume, pra ekziston një farë lloj korruptimi i domosdoshëm pothuajse që ka ndodhur deri tash. A keni më ndryshu çet shkollë, pra, ose qysh keni më ndryshu çet shkollë, se dega Deçanit ose e Soarekës komi të çuti kanë thonë që këna ka pru vota gjatë zgjedhjeve. Tani shiqo, ndërtimi në qane është politik. Vërtet është politik, është se partit për këta dalin zgjedhje. E qartë. Po ndodhë që përbot vetëm politik, pra jo ekspertë. Tani, shiqo, për shembull qeveria politike, nuk është konkurs. Kushtë të ka dilema. Nuk është konkurs. Po nuk do me thonë më kone analfabetve qeveria. Pikësh, po ato... A më të që më konë politik i mirë, më konë politik që të ndrejqke. Ama është me rëndësi, po ashtu me shpjegu që qeverisja edhe si menaxhim, për shembull, nëse dojmë me definu pak a shumë qeverisja, është menaxhim, po përgjësia ose e drejta me qeverisë vjen nga politika, nga një proces politik. Regula e në tani ti e i detyru me i përfil to, e i detyru me integru, politika, ata janë aksionarë qeverisës, kanë marrë pjesë, kanë organizu votimet, kanë marrë beshim, si në Amerikë si të ne, nuk është fort dalimi madhë. Ata që e kanë kriju qatë qeverisje, ata i marrin përgjësit, nuk e kryon dikush qeverisjen, e pas taj me shku me thonë të tërkuje, hajde ti qeverisë me vendin. Ndryshe ato quhen qeveri teknik, ose quhen qeveri tjera, ekspertësh ose ku dion. Mirë po, ka diçka, partit politike, shkallën e përgjësis, edhe vedijes vetë, për gjendjen vend, duhet ta evoluojnë, nuk u gjojnë me marrë, ta zomë, për shkak përfaqësimit, me blokue tema, qeverisë ose me bloku, ose me marrë në qa vend, si ka ndodhur realisht në këtë raste. Do t'jemi shumë të kujdesshëm këto. Mujme ti numëru agencionin e privatizimit, agencionin e barnave, agencionin e telekomit, pra të regulatorit energjisë, pra është i dominum, është i banum prej njerëzve që jetojnë aty që 10-12 vite në mënyrë parazitore shumica atyre, edhe e kanë kriminalizu komplet segmentet e jetës publike. A ki me vazhdu qëtë, si me thonë, a kena me po regjen në telekom, curin atje, ato të barnave atje, naserin atje të privatizimi. A vëzën se është shumë letë me thonë, po pasaj ku po vje puna, mi ndërmarë hapat dhe ki problemi po këtë gjona. Unë mendoj kështu, mendoj që... Këtë përmeni emne, ka dhe emne tjera, vëzën, se sa më rënë emne që... Për bitën tive, du të më bo gati për një Kosovë tjetër. Pra nuk është një Kosovë e vazhdimit logikave. Unë shumë për mos me adho shansin, se cilit, po më jep një shans, një mundësi me performancë, me çka dojmë më ri, për shembull, një regja, një cura, s'po di që ti të qofta, një Hasana, një Marka, e ka një detyrë. Tani unë ati du më jep qëllimin. Qëllimi është me avancu gjendjen në këtë sektor, ose në këtë temë, nga këtu deri këtu. Nëse ai nuk e ka kapacitetin me ngjit gjendjen, me rrit Kosovën, me kriju vlerë re,
Kuptohet, nuk e bëj ato për shkak se e ka pru dikush, ose për shkak se s'po e du, po jam i detyruar me gjithë dikën që mu e qonë atë agendë për para. Pra, nuk është që s'do t'java për shansin, nuk ja refuzoj askuj mundësin me u bo pjesë e suksesit. Po s'muj une me dështu Kosovën për shkak ndonjerit. A di që ka qenë probleme zëtë Radina i kryesuri, pra kanë pru, na gjithë e kemi ditë që këta janë militant partijak, mirë për shkak të mungesës kvalifikimit tëne dhe për shkak nivelit jashtëzakonisht të ekspertizës, partive i ka ardhur dhe marrë me ka tregu që janë, pra nuk kanë pru njerëz që edhe me rejtë gjëks, me thonë që kjo jemi që të dhe politik është, po më vje marrë repeti se është ekspert dikon, pra kanë pru njerës që jënë konë të papun, fakt, me dhe heq institucione që do të... Kjo ka më ndëshu në Kosovë, do unë nuk po të praj me paralajmërime, po nuk është kjo Kosova që po hymë ta, jemi ka hymë një Kosovë, 3, ja hapim shancin, nëse din me e punën për para, din me e agendën, nuk ka lidhe kush e ka pru, që nësim ka shkuj me qitë njerëzve i bune. E qartë. Po, din me e, din me qitë agendën ma për para, që zjedhët janë kryshe për para të që në ki për zjedhë. Jo, din me e, qëtë detyren që ka e ki, për shemull na e kemi që ta shte mësan, marrëveshën për stabilizim asocim. Aja venohet veç dokument politik, nuk o dokument politik, është një kontrat për një gjendje kontraktuale në mes neve BE-s. Nëse na e hargjojmë që gjendje kontraktuale, vjen gjendja tjetër e avancume, mujmë me dalë status të kandidatit. Po, si shka dalë venet e rajo. Po, mund du të mi marë atë për kontratën, mi operacionalizu, mi këthyn veprime qeverise, mi adhonë gjithë kuj hisën e vetë, kuj qka i takon, qaj që shmu e krynë, që shmu e së në ko, unë se nali Kosovën për te, me kone dhe, s'po di kush me thonë te, nuk muj me nalë Kosovën. Pra, muj me adhon një afat shtesh kohor 2 ora, 3 ora, nëse vjen e thot, kom problem se e kësha po më dojë që kjo, se mu përzit që kjo agenda, diçka. Po nëse unë e shoqja ishë po mu e për cilë dinamiken, unë nuk e vanoj Kosovën. Cëllët janë që kim kry, pra, aktualisht, nëse javën ashtë në bëtë qeveria? Unë e kom këshyrë gjendjen qeverisje, kom incizu gjendjen qeverisje. Shqyqa, është një qeverisje në vend pa ambicje, pa qëllime qeverisje. Po, si me thonë, e status quo, sa me funksionu? është administrim. Unë edhe kër e kom thonë këta, e kom ditë që po e thonë nishan jo thjesht, po e vërtit është nuk kemi me qëllime, nuk ka pasion ku dojmë mri. Për shemë, nëse na kemi mëson, edhe njerë po këthejna, nëse marim mëson, e këthejmë veprime qeverise, edhe e shpallim një farë debatit mbrenqëm për kohën, sa kohë merë mu kry këto veprime qeverise, sa është kontratë. Sa kohë, na duhet me luftu për kohë, nëse ajo me ndu me shku në 3-4 vjetë, na duhet me pa për sa kohë mu e krymë. Për sa kohë Kosova, mu e shpenzon këtë obligim kontraktual, mu e zbaton, që me mritë status i kandidatit. Me i thirë edhe të BE-s, me i thirë aty kije edhe ligjë, ki edhe norma, ki regulativa, ki marrëdhënie regionale, ki veprime qeverise që kanë bojnë me kvalitet, me standarde, me produkte, me krejt. Po nëse ti e krynë, ta zonë për një afat kohë caktum që është 1 vjetë, nuk jam e sigur që 1 vjetë, po se alo s'kom rri me sakcu, po nëse e krynë për 1 vjetë, që të një dush me janis, me i propozu BE-s marrëdhënien e re. Pra me thonë, kështu është qeverisja, pra qeverisja, kur fillan, nuk komun e shumë me umarë me s'podish me protokoll, me temat takime dhe me to, unë e kom e marë këtë kohën që me ndodhë qeverisja. Na këtë ata që i marin, që paguën për i poplit, shërbys, civil, të gjithë që paguën, që punojnë qeverisës, unë e kom e pa sa janë të efektshëm. Shka për i bin t'i vendit, që po kryoj për mes tyne. Jo, a kom shumë, a kom pak. Jo, kon mi qitë, kon mi pru. Jo ashtu. Qka e më kam rri me ta për këtë vend? Edhe kom e luftu që me bos që cilin, që me më rri dishka në këtë vend, pra më kryu vlerë e re. Njajtë është për ende ligjë, njajtë është për ekonomi, për këtë sektorit ekonomik, për këtë temat ekonomike. Unë kom hëndisha, doj mu bot 2. Zdoj me ronë që përmarësin vetëm. Aje me konë panik, qka bëj, që është bëj, me konë bëj. Me qenë aty. Pra kjo është logika qeverise, operacionalizim, identifikimi i veprimeve qeverise, kush ka me e kry, për sa kohë, qka të vynë, në qëfar kualiteti, edhe aje me dit vetë ajo se ajo, që nëse nuk vje qaj rezultat, për cilin na jem ra dakord, du të me vendosë, ose po shkrehu në saj. Tash kjo është një farloj skanimi që e ka bënë. Kuj ka... Në qëka do të më mojtë shprejsë Kosova? Pra, qysh më dalë pej
ato që thoti administrim, pra na rrogat i marrëm me të parin, apo din administrata, por nuk ka ndonjë rritje, dhe me zhvillimi ekonomik është 4%, edhe ai për shkak që na vënë më i pazhvilluar, se në kushte normale si shkon. Pra ka u rrit ekonomikisht Kosova sipas teje. Cilat janë resurset ose çysh i bën këtë? Ne po hym në Kosovë që është shumë më dinamike, shumë më vepruese, edhe kjo në kupton edhe më çarkulluese. Më njëherë fillon u rrit çarkullimi. Pra vetëm sinjali që kemi në vend qeverisje serioze, vepruese, më njëherë krijon atë vetbesimin që tani po muj kemi bo plane edhe na, se cili me hargju, me investu, me punu, me kontraktu, me qarkullu. Pra me njerë sinjali i rritjes qarkullimit. Zvoglohen humbjet. Pra zvoglohen humbjet e ma që i kemi sot qoftë si korruptiv ose humbjet tjera. Rritet veprimi financiar i shumë prej atyre që janë akter ekonomik. Pra nxitën ata në plane të reja, investive në rritjet kapaciteteve, në rritjet pushimit, rritjet baza. Pra po flasim për një qarkullim të rritun, pra po flasim për një mobilizim, për një qarkullim, për këtë akter që janë lëvizje, për i konsumatorit dhe investitori, edhe po flasim për një situatë që vërtet e rregullon edhe një rritje buxhetore, ose e mundson edhe një pjesëmarrje ton neve në ata që ndodhen vend. Pra secili prej neve do të jemi pjesëmarrës në atë që ndodhen jetën tonë në vendin tonë. Çka kishë, po mënej, na kena një plan për Kosovën e re, Kosovën C që i thojnë. E kemi pas një plan kompania Wesley Clark që u interesu për thëngjillin me shëndru në gas. E kemi trepsin që na ka meta, apo dhe në dyqysh qëto resurset kryesore, a i kinë mendje, a mujna mi shëndru në vendet punës? Baza e ekonomisë tonë, prapë se prapë janë qita si përmarsit që egzistojnë sot, fermer, produs, bojq, përpunus, trektarët vegjel, tonë ata që punojnë sot, që kanë ata që në inovacion, teknologji informative, gjithë kush që po punon sot. Na dojmë me afru afer këtyne me 1% caktuar të përkrahjes për planet e tyre të biznesit. Mi rrit këta. Po, me njëherë me qenë afer tyne. Ka raste që nuk ka nevoj për pare, po mjaftojnë dy të veprime normative, dy të norma që ja mundësën ati. Ka raste të periudhës pauzës caktume, të infrastrukturës, ja kryon një favor caktume ligjor, po e lejon munisat e me hapë venet punës. Kjo është ti për rëndësi se kjo e mobilizon një shoqëni. Resurset që i kemë strategjike, që i këtë rashen mineralet, si qymyri, si trepqa, gjitha... Dojme në metë që aty... Jo, dojme i aktivizu. Une nuk isha vënue në kapacitetet e reja për energji. A kemi pas guxim, se dhe i tash ka mungu, pyetja retorike ma shumë, se sigurisht keni me më thonë po dhe i tash... Na dojmë me leviz, të vonë, dojmë me vepru, nuk mujmë, ka shumë kohë kem hubë, kimi ka i humbim njështë. Qa ka ma të smu me një vend, se sa njështë, njështë tonë, po lypin jetën kushe diku. Edhe ata që bëjë këtu janë sfidum. S'kam qka ruj gur, nëse që më ka i ruj njështë. Zdi, afton, ose hekun, ose si kom njështë. Unë nëse vikin njështë, mu s'po vinë gjohë kur gjohë atëre, se kjo dhe s'po dhjetë e ku jashtë atëre. Nëse poplin o për e këto, po zvoglohen klasat e shkollës, non-stop për ma pak thmi, pra s'muj me vazhdu kështu, vërtet kom thonë, duj me vepru, me herë me aktivizu resurset, edhe në energji, pra edhe kapacitetet reja, po edhe programe për përpunim qymyrit. Qymyri jonë sot vetëm djegët brot, ashtu si është, po s'ka asë një program tjetër të pasurimit, atë procesimit tia, nën produkteve caktume që ekonomit botërore i kanë me nevoj, se na du me pa edhe variantët tjera, por unë kisha shkue për ato që ka është negociu deri sot për një kapacitet caktume. Nuk po flasë për këta zotit Clark, generalit Clark, po flasë për një projekt tjetër që është i gatshëm një nënshkrimi marrëveshjes investuese në Kosovë, nuk isha avonue, kisha fillu ata, nuk do të bëj si kanë boto qeverit caktume, ka negociuar gjeti, ta shtavanoj hala. Po dhe veç jënë tut ka pak, apo dhe një tut me marë përgjithësi. Po s'ke qara, pa janë isë, na dejkur, na po tutë me marë përgjithësi. I na me të jëkëshur njën i tjetër. Athmija jonë, po na dalin jashtë. E qartë. Nuk guxojmë kështu, duhet me vepru. Okej, përveç planit ekonomik, ju vizitën e parë në fushat zgjedhore niset në QKU, në shëndetësi. Po. Ajni, po më ne e kena pa gjendjen, ti e kona, ty e ke pa. Ajo është një lahtari
emergjenca, kur kush dyshon në gatishmërinë aty në mjekëve, madje është shumë interesant mjekët tonë po shkojnë po punojnë në Gjermani tash. Ekziston një ikje, asaj që bëjnë në trurit. Tani që nuk ka fajë të personeli mjekësor, heroj tanë janë, Po, edhe dhe po- mjekët, edhe teknik medicinal. Mungesë totale e sistemit, pra është një çthurje në sistem. Ajo korniza në cilën mjeku e bë punën, ose skema në cilën mjeku e bë punën është e shoqënisë, është e shtetit megjithatë. Këtu menoj që mungon qeveria, pra nuk menoj që po mungojnë mjekët. As pacient, as po mungojnë që ka pacient a bëllë. To ka mungon i zoti shtëpisë, për gjerësi. E që kjo rol ka me anë shpreje. Këtu keme hy konkret. Une kom e luftu që mos me mdalë kush jashtë mu. Mu im del jashtë për na i smuje që hala shkenca se ditë s'ka është. Po jo për shto për diçmerit. Mare hyqë edhe për stenda, për kancer, për këto nuk e smuje që shkenca s'po i diçka është. Që vërtet është që s'po muj... Po të terapinë mund është me majtë... S'po muj për balë, kanceri o bo, s'muje shumë e zotruna për isaj, po, a mo prap trajtimi nuk është mo i pa ditun. Trajtimin edhe balafacimin, edhe operacionet, edhe tana, mund mu bo edhe në Shumë venet. të pajisës e të radina nuk punojnë që kjo, pra ka savotaj të pëllot, se më thonë, nuk punojnë ato stendave, nuk punojnë rëzatimi. Si që i zëti shpica është probleme. Qeveria dohet me marë përgjithësi. A ka me të ronë nërmenë si kryeministë mu marë edhe me qësu? Se zakonisht, Jo edhe, po unë me këto do të Kur bon kryeministër, nuk i lexojnë gazetat, nuk i lexojnë portalet, nuk i lexojnë sabotimet. Unë për ta po thamë, që unë jam ashe kryetar qeveri protokolleve, as i politikave globale. Merë të kështjetër me të. Jo, po, presidenti ka ma pak punë, edhe të na posti presidenti s'ka shumë të tyra, ma mirët ajo, është ministri jashtëm. Ose ka plot tjerë, janë deputetet që janë zgjidhur komisionet, kanë ko. Kryetari i qeverisë dhe qeveria duhet vërtet me u marrë me temat me cilat njerë hyto i sfidum. Ta zëmë, na kemi probleme, lista e probleme në këtë vena shumë e madhe. Përbalja me këto probleme, po marru në shembull në rrime njështë partive të ndryshme. Tani, ju e dini që është në për qytet, në për Prishtinë, parkingu, ose një nanë me marrë thmin, me qarkullu, e dini amu i qarkullon në këtë ven. Na kemi probleme bazike, ende s'kemi ujë pijës gjithë, ti mos haras, s'kemi ujë, s'ka qeshme çdo shtëpi në Kosovë, ose çdo vend vanim. Mos flasim që s'kem kanalizime, mos flasim që... Lumejtën dutën. Mos flasim që këtë e bërlogin jem ka qeshim që për faqe dikun. Ka vend vanime që gati bosh për ngulën, pej deponive që jau kemi bo fërskajt. Pra kemi probleme serioze në këtë vend, që du të mu përbalë, për ndryshe, jemi ka e hargjojmë të quja ashtu, ato që natyra e Zotin na ka falë, na ka rujt me mija vjetë, na jem të e që poshtë. Okej. Përveç këtë në raportet na, këtë qështënit kanë probleme me ekonomi, me korupcion, me gjitha, mirë për na njonën për specifikave kryesore kemi raportet me shtetet fëqinje. Pra Serbia rrëthot për shtetet fëqinje ma të natyrshme, edhe Shqipnia, na kemi Serbinë, kemi Shqipnin, që dikushtet mu bo bashk, me Serbinë dikushtet me qitë murit malë, me Malzi, qështën e demarkacionit. A je ka menën edhe për këtë aspekt? Normal që po une qelqin e krejt e mardhanjeve të Kosovës, me kondo qoftë. E sho të mënyra qysh na qeverisim me vetën. E qartë. Një vend që i bon mirë punë të vetat, shpis, nuk e ka problem. As mardhanjën me fqeun, as me bëjen, as me mikun, as me armikun. Një vend që është gjungël, ku qeverisja gati se nuk jep efekt, ku çdo gjë tjetër vlen posh ligjit ta zonë, e ka problem. E ka problem çdo gjë. Unë përgjithësit i mendoj reale tonat që Kosova, mas pari menoj që në Kosovë na me mujt me sënu me qenë si Majlinda. Majlinda u bo kampionën në botë në judo. Kosova mund u bo kampionën në qeverisjen do tema. E ka mundësin vërtet e përmendëm rritjen ekonomike. Imaginoj që ka mujmë na me bo përmirësim mënyrën e qeverisjes. Mujmë 100% me ndryshuve qeverisjen, menagjimin, qasin tema, pra mujmë me shenu një sukses në branshëm, e cili vetë t'imponon ty, si të fqit, si të palë tjera, pra qelë që suksesit është nga se i krymë na punë tona, nuk na kanë faj mjaftushëm tjerë,
Tonë i kanë agjendat e veta, gjithkush ka me provu aty ku si e ti me qenë ata. Po, ama vetë një mënyrë është që ti me garantue që ato shkojnë përgjësi tua, të jenë tua, të shkur ti i krynë. Nëse na nuk i krynë punë të Kosovës... Me Shqipënia, dënë me shpik në i sana, dënë me vazhdu që shtu, po mëne, ako nej plan tjetër? Po jo, është shumë më rëndësi që marrëdhëniet tona ndër shqiptare, me Shqipëri dhe me shqiptarët, pra mos me mbet veç figurative, ose solemne, ose s'po di... Personale. Po ja, tu me kalu në proceset vazhdueshme të rritjes shkëmbimit. Nëse i marrim vlerat evropiane, ose parimet e BE-s, edhe si ekzisto BE-ja, BE-ja është kriju qarkullim të lirë, të njerëzve, të madrave edhe të ideve. Nëse vetëm këto parime na shqiptarët bojmë ma shumë, pra qarkullojmë ma lirshëm njerëz, ma lirshëm madrat, ma lirshëm idet mes neve. Në parimet BE-s, ne vërtet do të ndryshojmë gjendjen tonë ndër shqiptare, në tregun tonë dhe kujdesin për shqiptarët. Një gurit madh, komet me Malzia, ja çështja demarkacioni. Nuk është i madh. Shiqoni, Malzi nuk është fëqi që ka gjendë keqe, na kemi edhe fëqi edhe mik, do të gjojmë mënyrën me korrigjue. Pra nuk je skeptik në këtë drejtim. Shiqo, menoj që o bo gabim i madh që ajo temo mbet pezo, o do është mirëcu parlamenti, me ko, se shiqo Irlanda një herë e ka rëzu atë tritën e nisës. Po. E ka rëzu, o konë marrëveshja këtë veshë e kryme. Këtë veja ka kry, o shku një Irlandë, e ka rëzu. E që diti këtë Evropë. Një veni vogël, e ka rëzu, e ka këthy më rafa edhe Gjermaninë, edhe Italinë, edhe Francën, edhe Anglinë e kretë. Po subo kja meti, ku rëzu gjithë zhidja. E gjithë një zhidja tjetër. Të na gabim pse nuk kanë pranu me rëzu që atë farë obligimi caktum, edhe me gjithë zhidjen. Tashti, na i kem dy opcione, dyja generale, me rëzu në parlament, me shku të kojshia, vedon, shqeqa, kara ajo që njëherë e kanë në shku të kojshijani, se parlamenti ka menu ndrysh. Apo do në, qështë po do vizjeda? Apo do të merën vesh? Apo do viqojmë në gjykat? Ekziston mundësia na me pronu korrigjimin, se janë dy drejtime, në rrugën që vjen prej plave, dhe mon, kufiri ka zbrit nga Qakori, në brendit kuqisë, në rrugën që vjen për Rëshaj, ka zbrit nga Kulla në Savinovod. A pi korrigjojmë, se ta e dim ku kufini mali gjibe shumë ma mirë se na, se nuk jena ta bashkësht pa kujdesëm, pe korrigjojmë, pe qeshim kosht, nuk piqujmë që ndryshojmë marveshja. Po korrigjim. Marveshja njajt vetëm me disa korrigjimet e vijesh, pe votojmë. Pra, unë jam për dy opcionet, që ta vlerësojnë edhe fëqit tonë. Po selon këta me najt aty, dhe më njerë që një javën e kodë janë isim punës. Okej, pra kime njës punën me qëtë demarkacion? Jo me këta. Po, se më thonë, s'kime është një mujë? Nuk ka me flajt as i temë të na. Do në zdojmë në lot temat aty, as nuk dojmë në as lanë në gjukat, me najt, me vjetë. Ka njeri që i ka s'di, ka me provu, me këqyrë, cilat janë kompetenca, cilat janë mundësit, qysh me bashkëpunu, me sistemin gjysor, me ngarku, me ata, pa i përzi pushtet, që në pushtet ndame, e qysh me propunën që nëse unë e kom një temë, një kontest, a penala, civila, qëfar do qoftë... Mësë nëjta e 2 vjetë atjetëri. Sa është ta fati i kohër për te? A është 3 java, 3 mujë po mu kryje. Pra dojme, për ju thëmë edhe një herë, jem ka shkojnë për një Kosovë tjetër. Me zëtën Veseli, qësh për kalën? Shumë mirë. A për takohi regullisht? Regullisht. Edhe me te, edhe me zotin Limaj. Bisedojmë për krejt temat. Nuk është që s'keni pas para gjykime, para që të bëhe... Unë e shikëm njohë, të thëmë dhejten. Ka kohë gjatë që s'kom pas komunikim, pe i lufte me te. Dhe që kom ditë tani si është aji, po është shumë korekt në komunikim. Me ose pa fajnë e ti, ose me ose pa ponin, pra pëdërket u dëmtu mas shumë ting të zjedhe, prej grupit. Po, shqyqoni tani këto janë procese që nga njëre janë edhe mshimi mirë, për gjithë. Pa du të me marrë mshim nga ajo që kera, është me rënshi. Fatmiri mas shumë t'i përfitej, boni 8 deputet. Po, sa do që i ka bo, se nuk pëdim sa është numri, po sa do që i ka bo, është në regull dhe mon, gjdo proces ka në i kur që e në gjahafin ma mirë. Po, që në ma mirë, për rrupë, po, është mirë ajo, në fund gjeturia, bët vetën. Për zirë lokale, atë në Tetur, Ministri Tetur, a keni plan, a keni diskutu me partnerët, a keni me marrë pjesë bashka ndamaz, a keni mi do qytetet? Në gjithë komunale, ja, besoj që na e mujtë vendosin vetëm aleanca, për gjithë komunale, pse? Ta shumë, që na, ka raste që vendosje ka në avantash. Për shumë, në një komunë, kandidati tyra shumë i mirë. Që kushe në një komunë, na i kem kandidat e mirë. Por në këto zgjedhje, partit shkojnë me listat ndara, pra për asambleje.
në çdo komunë aleanca garon si aleancë. Mund të bëgon vetëm kandidati i përbashkët. Për kryetar komune, muj me bo koalicione para zgjedhore ose në randin e dytë. Për kryetar komune e lojmë tavër. A për lista, për shembull, tonë Kosova le të bëhet gati, e ka aleancën në çdo komunë. Prej Hanit e Lezhit deri në Albanik që është Leposaviqi, deri në Jonik, pra në krejt komunat edhe më të vogla, më të mëdha. Aleanca është me full kapacitet. Jemi prezent me kapacitet. Keni qenë për shkak të listës përbashkët. Edhe aty i tregojmë edhe veves edhe tjerëve kush o kush. Sepse këta tash po e marrin një farë situate të mundësisë me mleje votën. Veveja i ka pasi 110, i ka lëshu për shembull 7 në Ferizaj, kanë mleje votë, kanë imi votë, ose dikush tjetër. Unë kom hyrë në koalicion se kom desht me nxon situatën vepruese të mandatarit qeverisës, si rasti ku jam. Mirë po, kur hymë zgjedhje komunale, mos harroni do ta kalojmë 20% në aleanca. Edhe do të jemi serioz me tonë me umat kush është aleanca në këto zgjedhje. Pse për kryetar komunash është normal që i bashkëvepron me ata që ki partneritet. Për shembull, do të ishte shumë normal me bashkëvepru me PDK-n e me nismën, edhe strategjikisht mu marrë vesh për komuna. Sikurse i shkon normal me pas anaj partner tjetër në qeverisje, se tash ti ki përgjegjësitë nacionale, t'imponon pak partneriteti për ndonjë marrëdhënie. Plan afat gjatë, a ka mundësi bashkëpunime edhe më të ngushta, pra me shku drejt një unifikimit këtij trinomi? Nëse proceset mund të binë edhe këte. A ka kalu koha partive të vogla edhe pra defaktorizimit tash kanë fillu abdin një proces rivers? Unë menej që leksionet janë dhanë, dhe në Kosovë s'ka vend për 10 parti, 2-3 kanë me mujtë me përballu proceset, ato që i kuptojnë e enjojnë hafat konkret, veprus, kuptojnë që të dëshmojnë që janë dobishme, ato që vënohen në zonën e hapa, ose ju ikin hapat veprus, caktum, ato mund të hupin beshimin. Me zotin tha që e një taku me prezidentin? Po një herë, po, e pash. Qysh përgalemi? Po jo, nuk më rrim me folë shumë, se ke si sekuencë shkurt, po e pash, nuk më rrim me bisedu ku me ditë, dhe dje i pash të kratë, për ditë nacionalet kratë, po së më rrim me bisedu. Njëna për temave e fundit është kjo, paqare, pra nuk e kime pas të letë po flitet shumë, po flitet. Aja po dijet, po komendodhë shumë shpejt, po thotë tribunali special. A jeni të përgatitën? A ki plan për tribunali special? Po, si që kjo është një temë që Kosova tash ka marrë obligime në këtë temë. Pra, e ka dakordu, edhe ajo pritet shpejti me i dhonë efektet e para. Shpejti kur do që të thëmë drejtën për qeverinë e vend s'kam hetë shumë punë. Se ajo tash është marrëdhënie e definume. Menaxhimeve, si situatës, pra varet kanë i marrin. Po tash shiqohen njerëzit e Kosovës, janë njerëz gjithë serioz. Janë të gjithë ata që kanë qenë gjendje me dhënë jetën, ose kanë dhënë nga anëtarët e familjes, ose kanë bërë shumë për lirinë e vendit, ata nuk do ta kompromitojnë atë kredit tyne, atë rrugë të lavdishme tyne. Sidomos duke pas edhe faktin që gjithë janë sigur që UÇK-ja s'ka bërë krime, po flasë për periudhën e luftës, edhe që pastërtia UÇK-s u dëshmuan të kaluamën, po s'kanë pse mu shqetësu. Je ka përgatit fjallorin, pra mënyrën si... Jo, unë e kom përgatitur që mëna vetë në për këto fund, disa herë edhe për mu unë e menoj që na s'kem qa mu mshef, shqiptarët e Kosovës, jemi konë zërë, kem pas përmi Miloševićin që ditë sa qëfar planesh ka pas, na e kemi bo ato që kem rime, diku na kanë ndihmu dhe Bashkia Ndërkombëtare, s'kem se mu të merru, as mu paniku, as në çdo gjykat, e vërtet ajo ka me dalë që... Do të kujdeset qeveria për aspektin financiar të avokatëve tyre? Po, është obligim ligjor. Është obligim ligjor. Çdo obligim ligjor duhet me përmbush moral, duhet me pas konsiderat për familjarët, për të gjithë ata që janë që përfshihen në këto implikimet se gjykate të palëve, për shkak se ne ja u kemi sikur të kishin qenë në vend, që tash për shembull po flasim, i shkon normal që dikush i Prishtinës me shku me vizitu djalin e vet në Dubrava, në Dëzha dikun. Po nëse ti ja u ke çu djalin atje lart, ti tash do të marrësh për shifër me çu familjen me pas se kanë drejta. Do nuk mundesh me ja mohu familjes vizite, nuk mundesh me ja mohu të drejtën e vazhdimit tjetër, sidomos prezhumimin e pafajësisë deri në një verdikt. Fra Kosova ka marrë obligime, duhet t'i mbulon me nder.
Une nuk e presi diçka as të këndshme, as të mirë këtë, mendoj që është një padrejtë që po i bëhet Kosovës, një gjykatë një etnike. Mi po Kosova i ka marrë obligimet, nuk do të dështon Kosova, s'ka pse me dështu. Populli i Kosovës është i vetëdijshëm që një provim tillë duhet me dhanë edhe me rujtë kredibilitetin e Kosovës dhe rrugën e Kosovës drejt BE-s. Zoti Haradinaj, faleminderit shumë që keni komitet. Faleminderit Berat. Shikues nderuar, me ne ishte zoti Ramush Haradinaj, i cili javën e ardhshme pritet ta formojë qeverinë. Shihemi nesër mbrëmë.